Allahu i madhërishëm në Kur'anin familjar thot: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Muaji i Ramazanit është muaj në të cilin ka zbritur Kur'ani. Kur'ani, fjala e Allahut xhalle xhelalu, ka zbritur në muajin e Ramazanit. Ndryshe nga ajetet e tjera, ndryshe nga pjesët e tjera të Kur'anit familjar, ku Allahu xhalle xhelalu tregon për agjërimin, tregon për rregullat e agjërimit, tregon për Ramazanin, në këtë ajet apo në këtë pjesë ajeti, Allahu xhalle xhelalu do të na tregojë diçka tjetër. Do të na tregojë se muaji i madhërisëm i Ramazanit është i shenjtë. Është i madhërisëm dhe merr një dimension krejtësisht tjetër edhe për faktin se në këtë muaj ka zbritur Kur'ani, çka do thotë se Ramazani dhe Kur'ani janë dy gjëra të pandashme, janë dy gjëra tepër të rëndësishme që shkojnë dhe vijnë me njëra tjetrën. Nëse dikush do të pyes, si ka zbritur Kur'ani në muajin e Ramazanit, kur ne e dim fare mirë që Kur'ani ka zbritur brenda intervalit kohor 23 vjeçar të profecisë, të jetës profetike të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në vende të ndryshme, në javë të ndryshme, në muaj të ndryshëm përgjatë viteve. Përgjigjen për këtë e jep komentuesi më i njohur dhe i famshëm i Kur'anit famëlar, Abdullah ibn Abbas, i cili thot fillimisht Kur'ani ka zbritur prej Allahut madhërisëm në qiellin e dynjas, në një vend të posaçëm i cili quhet Beitul Izza. Pastaj nga aty ka zbritur pjesë në tokë te profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në varësi të rrethanave apo të kohëve të ndryshme sipas shkaqeve që ato kanë ardhur, e plot domethën sebebe të tjera. Pra ka zbritur dy herë, një herë prej Zotit në qiellin e dynjas dhe pastaj pjesë nga qielli i dynjas tek profeti Muhammed alaihi salatu wasalam. Dhe duke qenë se Allahu i madhërisëm e ka lidhur ngusht rëndësinë e muajit të Ramazanit me Kur'anin, në këtë ajet kur'anor kemi një hadith tepër interesant dhe të bukur nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, të cilin e transmeton Imam Ahmedin Musnedin e tij nga Abdullah ibn Amr ibn al-As, i cili thot, ka thënë pejgamberi sallallahu alayhi wasalam: As-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Si agjërimi, ashtu dhe këndimi i Kur'anit do të dëshmojnë dhe do të kërkojnë ndërmjetësim tek Zoti i tyre për faljen dhe shpërblimin e agjëruesit që ka agjëruar dhe këndusit që ka kënduar Kur'anin, domethënë për hatër të Allahut subhanahu wa ta'ala. Yaqulu siyam, agjërimi si adhurim do të thot në ditën e gjykimit: Ej Rabbi, o Zoti im, mena'tuhu ta'ame wash-shahawat fi an-nahar fashfi'ni fihi. Unë pengova dhe unë ndalova robin tënd, agjëruesin pra, që ai të privohet dhe të largohet nga ushqimet, të largohet nga epshet në ditën e Ramazanit, pra përgjatë ditës, andaj bëje të mundur ndërmjetësimin tim për të. Fejekullu l'Kur'anu, dhe këndimi Kur'ani do të thot: Unë ndalova, me natuhu e nau me filejli fe shefirni fihi, unë pengova dhe ndalova robin tënd që të fle rahat gjatë natës, e prishi gjumin, u qua për të madhuruar Zotin dhe duke kënduar fjalin e Zotit, Kur'anin familjar, andaj më bëjë të mundur të ndërmjetësoj të ai, feju shefaan, dhe Allahu i madhërisëm e pranon ndërmjetësimin. Agjërusi do të ketë një kërkes nga vet agjërimi, nga vet adhurimi në ditën e gjykimit për atë që ka agjëruar për hatër dhe me sinqeritet për hatër të Allahut subhanahu wa ta'ala. Ashtu dhe Kur'ani, bëhet fjalë për këndimin e Kur'anit, do të kërkoj ndërmjetësim të Allahu i madhërisëm në ditën e gjykimit për ata njerëz të cilët e kanë kënduar fjalën e Zotit, sidomos kur bëhet fjalë natën. Derisa në hadithin profetik është përmendur nata dhe jo dita, do thotë që këndimi i Kur'anit gjatë Ramazanit në netët e Ramazanit është akoma më i vlefshëm tek Zoti fuqiplot sesa këndimi që mund të bëhet ditën. E pra, mos neglizhojmë
Mos të harxojmë kohën duke u marrë me njëri tjetrin, duke neglizhuar në këto sevape dhe shpërblime kaq të fuqishme dhe kaq të mëdha. Le ta agjërojmë me besnikëri dhe sinqeritet për hatër të Zotit dhe në të njëjtën kohë ta kalojmë kohën duke përmendur atë, sidomos duke kënduar fjalën e Tij madhështore, Kur'anin famëlart, që ka zbritur si orientim dhe udhëzim për ne në jetën e kësaj bote për të fituar kënaqësinë e Zotit fuqiplot në ditën e gjykimit.